në kryerjen e detyrës së shtabit qendror zgjedhor. Më lejoni që përpara jush të ftoj kryeshefin e shtabit qendror zgjedhor, zotin Bekim Leziri. Të nderuar antar të shtabeve komunale, të nderuar antar të shtabeve vendore, shumë të respektuar simpatizant të Bashkimit Demokratik për Integrim, ju përshëndes në emër të shtabit qendror zgjedhor, në veçanti përshëndes ata që në pamundësi kjo sallë t'i mbledh, ata të cilët na shiqojnë nëpërmjet videobimit. Të nderuar të pranishëm, i nderuari kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim, zoti Ali Ahmeti. Bashkimit Demokratik për Integrim, si një forcë e mirë organizuar dhe e motivuar me punë e fitore të një pasnjëshme zgjedhore, me sukses por umbullakson aktivitetet organizative rreth zgjedhjeve të radhës. Pavarësisht nëse do të mbahen me datën 24 prill apo një datë tjetër, BDI është e gatshme që sërish të del në garë zgjedhore dhe me program të konsoliduar e të detajuar me projekte konkrete dobipruese për popullatën shqiptare të siguroj edhe një fitore bindëse. Të reshtuar pas platformës kombëtare dhe ekonomike të BDI-së, janë hapur me shumë sukses funksionojnë 463 shtabe vendore dhe komunale dhe në tërë teritorin e Republikës së Maqedonisë është një armate madhe armate e cila do qëndron mrapa liderit ton të Bashkimit Demokratik për Integrim, zotit Ali Ahmeti. Janë aktivizuar si kur më parë mbi 15.000 aktivistë. Numri juaj, prezenca juaj këtu dëshmon se BDI është e përgatitur që të fiton në fitoren e radhës me datën 24 prill. Strukturat tona partijake janë mirë të konsoliduar dhe gjithë më tepër po ngjeshen me antar të ri, profesionistë të dëshmuar të gjithë fushave, të gatshëm të mbarin misupe organizimin e mirëfillt. Këto struktura janë garanca e pakontestueshme për fitoren bindëse të BDI-së në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Të nderuar motra e vëllezër, gjatë këtyre javëve dhe muajve ishim në teren me funksionarët tanë. Vizituam shumë vendbanime shqiptare, takuam mira qytetarë shqiptarë, dëgjuam hallët, dertet, sugjerimet, vërejtjet, kritikat e tyre dhe u munduam të gjitha kërkesat të inkorporojmë në programin zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilin do të realizojmë mandatin e arshëm 4-vjeçar. Të nderuar, të pranishëm, një politikan i çmuar ka thënë, ndallimi mes luftës së zakont dhe luftës politike është se në luftën e zakont vriteni vetëm një herë, ndërsa në luftën politike vriteni çdo ditë. Andaj 115.000 aktivist, 153.000 vota të Bashkimit Demokratik për Integrim janë të gatshëm të luftojnë ballë për balli me ata që do kundërshtojnë politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim. Qytetarët kanë besim në politikat tona dhe në vizionin e liderit ton, Ali Ahmeti. Pavarësisht se kohët e fundit, gjithnjë e më shumë jemi ekspozuar në sulme të paskrupulta, në shantazhe të ndryshme, në gënjeshtra të ndryshme. Mirë po, nuk ka forcë politike në Maqedoni që mund të kundërshton guximin, trimërin dhe menqurin e Ali Ahmetit. Andaj, ne jemi të bindur se qytetarët shqiptar edhe kësaj radhe dhe të din të bëjnë dallimin e qartë
mes të mirës dhe të keqës, mes politikës vizionare të ngadhnimit dhe politikës së manipulimit dhe gunjëzimit. Jemi dëshmitar se kove të fundit krijohen parti të reja politike, aktivizohen parti të pasivizuara, vetëm me një qëllim. Qëllimi është që të përçahet vota shqiptare. Një mesazh prej këtu kam të gjithë ata të cilët nuk u adojnë të mirën shqiptarve, se nuk do lëm të përçahet vota shqiptare dhe të gjithë së bashku do korim fitore në radhë të bashkimit demokratik për integrim. Prandaj, në fund të nderuar antar të BDI-s, ju ftoj që edhe në këtë fushat zgjedhore të hynë ballë lartë me dinjitet të lartë, nga se fitoria është e jonja, drejt rreth fitores së radhës të bashkimit demokratik për integrim. Na prift e mbara, ju falënderit.